Përshëndetje gjithëve. Unë jam Mirgit Vataj, kandidat i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës. Jam diplomuar në vitin 2008 në punë sociale, por në të njëjtën kohë kam kryer edhe një sërë trajnimesh dhe specializimesh të fokusuara kryesisht në fushën e drejtave të njeriut, në politikë dhe gjithashtu në drejtësi. Prej 16 vitesh jam angazhuar në shoqërinë civile. Jam angazhuar si aktivist, jam angazhuar si drejtues i një sërë organizatash dhe në të njëjtën kohë jam angazhuar në iniciativa të cilat kanë përmirësuar kuadrin ligjor në Shqipëri për t'i ofruar shërbime mbështetëse dhe ndihmuese të gjithë atyre familjeve, fëmijëve, grave dhe vajzave në nevojë për shërbime të cilat janë tepër të rëndësishme dhe tepër jetike. Unë nuk besoj se Shqipëria na ka një borxh, askujt prej nesh, as mua, as ju. Besoj që secili prej nesh i ka një borxh Shqipërisë. Ne këtu jemi lindur, këtu jemi rritur, këtu jemi arsimuar, këtu jemi edukuar dhe në të njëjtën kohë këtu kemi zhvilluar karrierën tonë. Pra do të thotë që secili prej nesh ka patur një mundësi, ka patur një shpresë për të çuar më tej ambiciet e tij personale dhe profesionale. Ndaj unë mendoj që secili prej nesh ka një detyrim për një kontribut që duhet t'ia kthejë mbrapsht Shqipërisë, me kontributin e tij çdo ditë në punë, por gjithashtu në angazhimet e tjera që gjithsecili prej nesh i ka të përditshmet e tij. Unë nuk besoj se ka një Shqipëri për të varfrit apo ka një Shqipëri për të pasurit. Unë nuk besoj se ka një Shqipëri për të moshuarit apo ka një Shqipëri për të rinjtë. Unë besoj se ka vetëm një Shqipëri, ku secili prej nesh ka një rol tepër të rëndësishëm për të luajtur. Nëse unë deri tani nuk kam qenë i përfshirë në mënyrë aktive në politikë, tashmë unë kam vendosur që të përfshihem në një mënyrë tejet direkte në politikë. Pra të gjitha ato kauza që unë kam përfaqësuar gjatë gjithë këtyre viteve, kam vendosur që t'i sjell në një formë më të drejtpërdrejtë nëpërmjet përfshirjes time në politikë. Kam zgjedhur pikërisht të përfshihem në Partinë Socialiste, sepse unë besoj që Partia Socialiste e Shqipërisë nuk është vetëm një subjekt politik, por gjithashtu është një program shoqëror për të bërë një Shqipëri më të drejtë, më të barabartë dhe më shumë shanse për gjithsecilin prej nesh. E ndaj, unë besoj gjithashtu edhe në ambicien e kryeministrit Rama për anëtarësimin në Bashkimin Europian. Sot është fakt, jemi më afër se asnjëherë tjetër drejt realizimit të asaj ëndrre të kahershme të gjithsecilit prej nesh. Ndaj unë besoj fort që Partia Socialiste është alternativa më e mirë, sepse ka një eksperiencë. Dhe eksperienca është tepër e domosdoshme në ndërtimin e shtetit, por kjo kur gërshetohet gjithashtu me energjinë e të rinjve, është një ambicie më e thellë, më e detajuar për ta bërë gjithëpërfshirëse çdo element të programit politik të Partisë Socialiste. Ndaj, për gjithsecilin prej jush, për gjithsecilin prej nesh, ka dhe një detyrim. Detyrimi është për të dhënë atë që ne e quajmë tepër të rëndësishme besimin për këtë ambicie të madhe që ka kryeministri për të anëtarësuar bashkim, për të anëtarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ndaj, me datë 11 maj, ju ftoj gjithsecilin prej jush të votoni numrin 5, Partinë Socialiste, alternativën më të besueshme dhe atë alternativë e cila ka treguar me reforma të thella që di të bëjë shtet, di të tregojë edhe di di të bëjë shtet, por në të njëjtën kohë edhe ka treguar që gjithsecili prej nesh ka një mundësi për të dhënë një kontribut të vërtetë në ato ndryshime të cilat janë tepër të, të, të domosdoshme dhe të rëndësishme. Por, kjo ambicie, pra për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian, ka nevojë për një votëbesim. Dhe unë mendoj, unë besoj dhe ju ftoj gjithsecilin prej jush të votoni numrin 5 me datë 11 maj, të votoni mua Mirgit Vataj, sepse Shqipëria meriton që të vrapojë drejt Bashkimit Evropian.